përplasën me dokumente. Këto elemente alemi pak. Zoti Berisha thotë që ka prova se një prej gardistëve, të cilët ishte afër në Mosgaboj zotit Saljani, kishte armë. Po. Ju e keni parë diçka të tillë? Po, është vërtet pak të duke arma poshtë. Ju e keni parë apo do të thonë u diskutua me jo, sush? Jo, dukej, madje dukeshin dy veta nga ato që ishte arma. Dhe ai ishte njërë nga ato persona që përdori dhe heqin ati flakadandje dhe pastaj iku jashtë, pra kë shumica. Pra, ishin dy për tyre ishin të armatosur. Pak në dy për tyre ishin të armatosur. Tjetër po të shohësh në ambjendet e brendshme të kuvendit, por edhe brenda rrethimit kishte punojës policia, është e pa imaginushme, nuk ka ndodhur asnjëherë, është garda Republikës, ajo që me liq lejohet për qenë brenda dhe brenda rrëthimit të parlamentit, por nuk mund të jenë